Një numër i madh i fëmijëve u mblodhën para xhamisë Mustaf Pasha dhe me padurim prisnin trenin e Bajramit, i cili simbolizonte ardhjen e festës së Fitr Bajramit. Fytyrat e fëmijëve ishin përplot gëzime, kjo i bashkuan trenit, i cili i shëtiti rreth e përqarë komunës së Çairit. Në tingull turim e Bajrami, përgjatë të rshëtitjes fëmijët kënaqeshin përderisa nga dritaret e trenit, i përshëndesnin qytetarët e shumtë. Shoqata kulturore Vision M, organizatore e këtij evenimenti, ishin përkujdesur për çdo detaj që fëmijët të ishin sa më të lumtur. Ata në tren shoqëroheshin me muzikë të ndryshme për fëmijë, ndërsa të gjithë njerëzit këndonin këngët e tyre të preferuara. Erdoğan Davut, aktivist nga kjo shoqat, tha se këto aktivitete nuk janë të vetme në programin e tyre dhe se do të kujdesen edhe në vijim që të gëzojnë sa më shumë fëmijë. Sot do më thonë e realizojmë manifestimin kulturor Kandilat e Bajramit, pas 2 viteve të pauzës të pandemisë dhe rikthyem sërish këtë vit edhe me një rrisi tjetër në vend të trenit të Bajramit. E kemi autobusin Panoram të Bajramit, i cili së bashku me fëmijët duke kënduar këngë Bajrami do parakalojnë për rrugët e Çairit, si dhe destinacion përfundimtar do e ketë Qershin e Shkupit. Gjithashtu nga ana e shoqatës edukative Parimi Kulturor u organizua ekspozita Stringël dhe Art, e cila përbënte punime dore që janë punuar gjatë muajit e Ramazanit nga vetë aktivistët e shoqatës Parimi. Kur treni arriti në destinacionin e tij të fundit në Qershin e Shkupit, fëmijët u bashkua dhe ansambli Emin Duraku dhe së bashku shëtitën edhe në përqarshi. Fëmijët në fund të manifestimit recituan vjersha, ndërsa ansambli Emin Duraku për zbavitjen e fëmijëve kishte organizuar edhe valle tradicionale, të cilët u vallëzuan nga fëmijët e asamblit. Ky aktivitet Kandilat e Bajramit organizohet në mënyrë tradicionale që nga viti 2005, para festës së Bajramit, ndërsa në 2 vitet e fundit ke eveniment nuk u mbajt për shkak të pandemisë me koronavirus.